ju informojmë mbi situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri, mbështetur në strategjinë e lehtësimit të masave, bazuar në kriteret e rasteve që shtrohen në spital, rasteve që kërkojnë terapi intensive apo që kanë humbur jetë, situata paraqitet e qëndrueshme përkundrejt 14 ditëve dhe vlerësimit të saj. Kurba epidemike në Shqipëri ka qenë e butë dhe e qëndrueshme. Hetimi epidemiologjik i rasteve ka treguar luhatit ditore përkundrejt 2 javëve të fundit. Situata në spitalin infektiv paraqitet e qëndrueshme. Kemi 16 raste që janë shtruar në spital, 4 prej cilëve janë në terapi intensive. Numri i rasteve të konfirmuara COVID-19 në mbar vendin ka kaluar mbi 1000. Gjatë 24 orëve të fundit janë konfirmuar 6 raste të reja pozitive. 4 janë në bashkinë Tiranë dhe 2 janë në bashkinë Shkodër. Janë raste të kontakteve të mëparshme pozitive, dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik është në vijim e sipër. Megjithatë, duhet theksuar që numri i të prekurve dhe numri i të shëruarve është po i njëjtë. 6 raste janë shëruar në 24 orë të fundit. Nga fillimi i epidemisë, janë kryer 14.500 testime molekulare dhe serologjike. Në vendin ton, aktualisht janë 177 persona aktiv me COVID-19, përkatësisht në Tiranë, Durrës dhe Kruj. Nga fillimi i epidemisë, deri në këto momente, 79% e të prekurve janë shëruar. Fatkeqësisht, 32 qytetarë kanë humbur jetën në luftën kundër COVID-it, pavarësisht përpjekjeve të personelit shëndetësor. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale fton qytetarët të tregojnë të kujdesshëm dhe të përgjegjshëm, të respektojnë masat e distancimit fizik dhe të higjienës personale. Nëse do të keni shenja, koll, temperatur apo vështirësi në frymarrje, ju lutem qytetar, mos i neglizhoni, telefononi numrin e urgjencës 127. Nëse do të keni pyetje mbi COVID-19 apo shqetësime psikologjike, mos neglizhoni, telefononi numrin e gjelbër 0800 40 40.